Rikthyer tash pastore për Babadimrin edhe bashkë me dhe Madelinën është Gëzim Hasani. Gëzim, mirë se na erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjetë. A je mirë, çu shije? Mirë, faleminderit. Si po ndihesh pak para diplomimit? Po më dukën profesorat si Babadimri. Pse? Merë diplomën. Rime vit i ri. A ke besu në Babadimri kur e keni vogël? Po, po. Në moj mend që kom prit dhurata. Po që fakt u konë shkurta që se mora vërë si shpejt që s'ka se në biti. Kështu që te puna e diplomimit fiksi si për vitri po më duket. A është e sigur si kime diplomu tash ajo? Po ma mërë mendje që po kanë me përqy shfaqin. A po, si tash kime bu, tash në Akademinë e Arteve, ti ku studion, do të me bu një shfaqin në fund për diplomim, a po? Qysh është? Tamam, tema diplomës është një shfaqje. Tema diplomës është shfaqje. Qfar shfaqje ke vendosë ti me bu? Unë e kam për zgjedhër i në Qeronte, në faktë është që tekste kam që një vjetë, dy muj dikun dur. Hajtë këtë muj po filloj, po që shkoj gati një vjetë dhe mande i fillova. Rinoceronti është shkru prej UNESCO-s, Eugene UNESCO, shkru viti 1956, edhe është prej të parve që shkru në absurd. Beketi, UNESCO, këta e në të parë që kam fillu absurdin. Se kom zedhë rinocerontin, ko është shumë arsye, është shfaqe politike, po nikosisht është edhe sociale, si teksti original e ka trajtu faktikisht, ka qenë kunder fashizmit dhe kunder komunizmit, kunder dyja, po që ma vonë pe i kritikë veshtarë që është edhe kunder demokracisë, është kunder çdo sistemi cili vjen, ka njerë edhe dhunë shumë në shtate të njerës përshka këse, ose me thonë masak meret me ato të metat e se cilit sistem, nëse muj me prune këtë sistemin tonë, demokratik është servilizmi, korupcioni, nepotizmi, shumë. A ka pas feedback të nën, dhe të të kjo, rinoceronti, kërja u këtë regu profesorave, shoqnisë, që feedback u ka pas për tyre? Mas pari u kam probleme gjithë tekstin në Shqipë. Dhe vendosa që me përkëthy, ma ndej e kom gjithë tekstin dikon përkëthimi 76-ës, që është që i kishin harru edhe profesorat që egziston kjo tekst. E pëse u pike në rinoceronti në vlo, ke pas tekst e tjera? Këtë së dush, edhe përkës ato, kjo i ka dikon 18 personaje, dhe më shdo është mikruvesh me 6, përshka këtë kushteve, shumë gjana tjera që shikimi në fakultetarte. Edhe nuk e di pëse u pika, thonë prita një vjetë që me bo këtë shkaqe, kur po mujtë me marë qëfar do teksti, me dy aktorë, me dy personaje. Po që nuk i dim të më katër jekë fillimisht që ajo se shka ka trajturi në Qeronte. Edhe forma se qësh e ka pru deri të drama, deri të finalizimi UNESCO, se nuk mundesh me thonë që është komedi, po nuk mundesh me thonë që është dram. E ka bo një mix, ko gjithë mirë sa që ti vjen keshë në shfaqje, ma ndej e merë seriosisht ka dalë se na kokë miktari në Qeronta. Kështu që të sa të keshë, sa në olësh. Qësh ka shku, do me thonë, krejtë këto prova dire tash, a i një gote, aktorët, ty apo të përcenë realizime, qërë është të shku dire tash? Provat i kena fillu në fund të tetorit. Ty mujde të prova kemi në bajt i gullë. Aktorët jenë studentat të aktrimit në Fakultetin e Arteve. Provat kanë shku si, zakonisht provat, unë e thëmë që shkojnë gjithmonë njëjtë, fillojnë mirë shumë okej të keshë, ma ndej të më rol pak, ma ndej të bërtit regjisore, ma ndej aktorë të jakëthy të bërtit edhe ata, ma ndej në fundë okej, kur të kryet, krejt të keshë edhe hajde po pina. Kështu që zakonisht të kanë shku provat edhe pse në këtë proces, këtë formë që shune kom dasht me realizu shfaqen. Aktorët nuk kanë qenë veç aktorën, si në humor ju thësha edhe argat, shkak se kam pas me bojtë të në kohë, në fakt kanë qenë paleta si këtu. Po, karika, tavolina, të në kohë njën të bojtë. Pjesë shfaqës. Që është pjesë shfaqës.
Ai, do më thonë, pas ke mujtë më shumë në e fitness, më mërë, dhe njërës, më thonë, hajde në bëndë. Fiks, më kam bërsh, do do. Margarita, ka rapo më duket. Kështu që procesi ka shku, fillim, provat e tekstit kanë qenë për një me kogje mirë, qyshone e komprit, po që kur kemi do në skenë, që atere kanë kuptu se, okej, pas këm pak shtirë se do të me bajt, do të me marë qatë mikrofon, me pruktom, me fol, me knu, ma ndaj me përcjell muzikën për shkak se unë jam në piano, në synth, ma se nëzisht, edhe yll Krasni që është në bas gitar, kështu që përcjell muzikën, baj këto, këshyre partnerja ka ardhë, mere mikrofonin, do të me që mikrofonin të veni, ma ndaj me u këthyja petë në emocion më ullë, që që kam pas kogje shumë punë. E di që i kom lodhë, po që edhe më kanë lodhë. Kur kom e jepë shfaqja? Me 26, këti muje, në orën 6, në qendrën multimedia. Nështë... Vashto. Jo, thash, doshtë me dhvitë, sa njerës pritit me kona të 26-tin edhe... A, është i hapër për gjithë? është i hapër për gjithë, po që multimedia është një vend pak i vogël, edhe për afërsisht... munden me qenë dikun 60 dhe maksimum 70 persona. Pasi që kanë me ardhe dhe shumë profesora, se është shfaqje diplomës, edhe më starojnë këtë rast që një punë te për të madhe ka bo profesoresha, jam dvajs profesor, që shme i thonë shqiptashtë, Elmaze Nura, që fakt që një vjetë këmë të e lodhë vetë një pytje, bëne një pytje, bëne ato, këto, a është mirë kështu, a është mirë kështu, po që si më prova, si është prova, u kanë të në kohën online për të. Po që jo veç këtë vitë, po që 4 vjetë një të shfaqje. Që ta kështu pyta, ki pas për kraje dhe prej profesora atjerë, jo veç në është ta për shfaqje, po për gjatë krejtë rrugëtimit, studimeve? Në mentorime, për këto 4 vjetë të mija, është bërë prej Elmaze Nurës, profesoreshës Elmaze Nura. Përveç mentorimit më nëna fakultetit, faktikisht me profesoreshën kemi pas edhe aktivitete jashtë Kosove, ku nuk ka prituas njerë që ato dhonat që a i ka edhe komplet informacionet me i dhonë që me mujtë na me dalja dhe jashtë Kosovës, që s'ka prituas njerë për festivali jashtë Kosovës, po plas në Qeki këtë vit kemi qenë bashkë, për shumë, kam qenë pjesë e jurisë, profesoresha u kanë mësafirë special, po që sidomës këtë shfaqjen e fundit, se e kom zgat pak, një vjetë veshme një tekst të marrë, ko që e kom zgat, po shë... Besë që kom javë lejtë. Po shpresoj. Gzem, ti po diplomon në regji teatrit, po do thot nuk të penalizojnë me punu regjinë e filmit ose regjinë televizive. Cilat përqenë ma shumë teatrit, a këtë tjerat? Ma se po diplomon të teatrit, po mendoj që është teatrit. Po pëse së përqenë për shumë regjia e filmit ose televizionit? Film më përqenë me po, jo me bo. Pse jo me bo? Pse jo me bo? Vash, është interesant, është arsë. Këtu është interesant. Unë kom pas regji filmin nëse zgabojnë vitin e dytë, e kam ba një film, të shkurt, dhe vesh unë e di që akum jek me bo atë film. Pse, qa, ku kom pengesa? Përdallim prej teatrit. Na jemi këtu tre dhe mu në tash me fillu një shfaqje. Hajde. Po jo një film. Aha, po jo me të që edhe filmin e kena kamerat. E, po. E kena të njistin kamerat, pianon. Aktor. Pandën, aktorët, që unë e statist, qka dush bëj? Që edhe në këtu? Kallu i rinoceron të papit probleme. Unë. Po, diska qështu, qka dush bëjnë? Fix. Filmi lypë shumë a shumë punë, filmi lypë shumë a shumë njësë, filmi lypë kostomat madhe, lypë shumë gjana ma shumë se sa teatri. Edhe nështëta për këtë thjeshtësin e teatrit, unë e du ma shumë teatrin. Ishtë është ma problem teatri me realizu? Teatri, unë menoj që teatri është ma problem me lujtë. Me lujtë? Jo me realizu. A, okej. Me realizu në teatr nuk është problem. Përshkak se, vësh nëse ki aktorët e mirë, edhe mund është kërisht me bo një shfaqje ko gjithë mirë nëse te ki aktorët mirë. Po që në film, vynë një montazheri mirë, vynë kamermani mirë, diopi mirë, ndryquci mirë, dhe vynë shumë njerës. Ekip me e madhe. Ekip te për me e madhe. Kështu që teatri e merë një tekst, e merë një aktorët. E mësën mirë dhe... Edhe është live. E sa vlerëson, sa me ndonë që vlerëson këtë të nashfaqjet?
A ka njerëz që vinë për shfaqje? Ka. Po unë mendoj që problemi është tek në këtë rast tena, regjisorët ose personat që merren me këtë punë, për shkak se nuk jemi ty ofru shfaqje të mira. Ose thjesht tregu është kap prej fiks rinoqerontëve, nëse mui me thonë. Kështu që problemi unë mendoj që nuk është të publiku, se kur ka shfaqje të mira, teatri është full. A minon e bo, për shembol, rinoqerontin edhe në teatr, masë e vishin ato foli për këto? Në teatr? Po, me bo rinoqerontin, temën e diplomës, tani me bo edhe në teatr, të njëtë nësën, me lujtë. Unë e fa ko me provu që më smelon me kashë rinoqerontin, pa marë parasysh edhe pëse është një shfaqe që mundet më lujtë qëtu. Vesh me largu desen e luet përshkak se është konvencionale. Ka gumaj, enën gumat, që dush, boj. Paleta, pasin, që dush. Po që në teater, nëse marim shambull Dodone nëse teatrin këmëtar, është pak ma problem me u vendosë. Ma letë vendosët në hapsina si multimedia ose hapsina gjithë. Tim të regove që në temën ta në diplomës, në rinoqerontin, dhe të të ka me kanë pak ma ndryshet se dhe publiku ka me kanë offer me aktorët. Po, është thrust stage, që shi thëmë, edhe publiku ka me qenë sajnë ju dy offer atë, ka që kanë me qenë me aktorët. Mune me prejkë aktorët? Zbën me prejkë, po mune është me prejkë. Okej, zbën, ama me mujtë, mune është po zbën me prejkë? Nuk bën me prejkë, po është qash offer. Ajo për publiku në fillim është pak fështirë dhe isa të adaptohet me këtë loj, po flesh ato 10 minutat e para, po më ndej, ajo se që ka përqën të publiku shumë ma e fuqeshme. Shkak se publiku nuk është mo publik, po është pjesë e shfaqjes. Pjesë e qërsoj botës. Në kom qenë pjesën e asë shfaqjes, për me ka qenë shumë interesant. Jo, jo nësë mëna, ashtë të qush po mëna. Një pengu njerëzë. Jo se i të koncentrar. Në kësha kesh, zdi, në kësha mujtë. Ha? Zdi. Në varët. Të shme shku në shfaqje, nërë. Po, po. Në iksit me provu. Do me prik. Një prik. O, po ma jo së më ngrejë në zhagë, nësë jesë njashtë njëre. E bojnë. Në kuptoj. Në bojnë edhe ty, ma te. Në kësha një muna e sanë me bojt, për shumë të rinë në qërëon të rejtë, diska në kësha një muna. Më shumë ju një mua, ju nësë. Lesi e lodhë. Po, qëka është interesantë, ja këtu që jënë 6 personaje, po 5 për ty njënë femna. Femna të bojnë. Njënë është një djallë, kurse 5 personaje tjera jënë femna. A së mujte me gjithë aktor meshkuj, a ku ke problem? Në tekstin original jënë meshkuj, po që po ata problem me gjithë aktor meshkuj, në të regu drejtë. Pse angurur në aktor të meshkuj, apo nuk ka aktor meshkuj? Jo, një problem është që këtë shfaqim në vyshin aktor që din me këndu, që kam vesht mirë, që mund me majt nëj tërës, që mund me majt harmoni, edhe ishë problem që me gjithë aktor, kështu që gjithë aktor. Se pas nga ditë ma herës. Kjeti mon tërës atë që shdush. Mirë, dhe për tërës atë për thëmë për mi majtë, që e ku është bile me bojtë. I ke gjithë me bojtë. Dhe qa djallin pas ka dash mu më thirë me Zavencu dhe Kritika. Po, dhe në me si shbo, hejsh kur gjithë të nejse. Gzim, se ka dit. Edhe njerë për gjithë atë që jënë të interesu me pash faqën tonë të diplomimit, me ndatën 26, në ora 6, në teatrin Multimedia. Qendra Multimedia. E cilja gjindet në Dardanite, Biblioteka Hyzdi Sulejman. Por shkak se shumë i ca njerëzve nuk pe din bashkësak se ku është. Oke, shumë, që kështë ideja me kjartësu për këtë ata që kanë qefë me ardë, mundësisht me shku ma herët, për diri sa mase pas ka shumë pak venë, me nëzohën venë, në ora 6 fillën shfaqja, ka 5 gjysë, me shku me konë aty pëllët, shtup, ju në ardë në 6 gjysë, se ashtu, ju të bojtë, se në halo se pas ka njësë, të fri. Fiks, kjo një mojnë, bilë. Për sigurisht, nëse të i pingu vina, më falin së haja njësë, për në alështë që gjysore, kur gjë. Të rejë shumë sukses, këzim, isha alla diplomën, se të është do të këtë teme diplomës, si djetë, do të uhonë shumë skeptiku në të tishtë djetët, jemi diplomë. Në ta një gjorshë. Në ta një gjorshë. Shumë suksesa, isha alla sa ma shumë shfaqe. Shumë këndirë. Së të është përshkonat e një trailer i një filmi është Downhill, një super komedi e rejë që vjenë në vitin 2020. Cecilia është taj e ndjekim trailerin dhe këtim prapë në WhatsApp.